Del më kanë thirrë në Big Brother, me shku. Po? Edhe për Thu ju, me një herë ju. Veç pak, Halil, se unë e kom nënshkru kontratën. Unë, Halil, Jam nervoz të shi bobit. Unë e kom shkru kontratën, Halil. Edhe të kom lonë ty, a din ku shkon bankë që merr kredi? Që ke nënshkruaj, Lup? Që merr kredi në bankë. Po? Që e lëni diçka për shembull nëse nuk e kthen ti borxhin, ta merr që ato për shembull të shtëpinë. A Po? din? Po. E ti mu më A ke din? shkruar aty, a? Unë të kom shkru ty aty, kom thonë Tere, nëse gëm, unë... tere le t'vjen liqen. Po? Edhe Alaudinin. Po? Bani dy krye më krye. Po? Edhe thuj, Zoja jep dorëheqje, nuk vjen edhe pik. Gruja Halilit më ndal mu në për Big Brothera. Ja, Mi po gjinja ja. tu lo krejt në WC aty, kur hiq. Ja, Hiq, ja. hiq bre, hiq, hiq bre, hiq bre. Ja, ja, Halil, unë e kom pranu. Qysh ke pranu? Unë kom pranu bile më thatën me marrë. U, Halil, se kom desht, a e ke vetë bobën për që të fjallë, qka të kom thonë? A vi të kush marrë? E, Po Shka, s'bëhet. shka janë rroba banjo? Cëllak janë. Qysh cëllak? Hiq dhe më Po thonë shka janë ato? Rroba banjo peshkiri. A, që se më kanë thonë me marrë me veti. Shampuani, Po, që se më kanë thonë me marrë. krohen. E, më kanë thonë mi marrë me veti ku shkojnë Big Brother tash. Jo, i Zoja, s'ki me shku në Big Brother. Po më rënë, këm nënshkru kontratën. Zoja, më tham ju. Halil, me bë me s'me shku unë në Big Brother, i kom thonë që ty me të marrë në burg. A e ke marrë qëtë vendim? E kom marrë vendimin. Edhe unë e kam i marrë një vendim. A do me shku ti në burg? Ja, në burg, ja. Veç kam me zbulu diçka që e ku mojtë më shef të jetën. A, një zbuloj, po më interesan mu fart që... Jo, be prita që bëhet ma shumë nervoz, nëse prita që bëhet që kaq pak nervoz, për që kaq pak unë si sha si heq, që... E, s'be më së më shurdha. Budalla. Halil Budalla. Unë e... Ku, zoti madh. Me shka kisha mujt me nervozu ma shumë? A kisha mujt a thu me nervozu mi pas thonë që jam të shku të gunia? Jo, mos janë nin. Ja, bes. Ja kish një, ama edhe s'ja kish një, valla. Non, e di që kishe mujtë me nervozu He. baba. Me marrë kopjerin, një kopjer. Pë? Edhe mi thonë ti rri, unë shkova, inshallah me dolin që lërë baba shlu. Për Big Brother, a? Po de? Për sot është audicioni. Po no, që veç me bo Aj, nervoz. Po, E ku me nej tani une? po tani kthehesh mos një kohë, ku të bëhet, ku ta shohësh baba që bën shumë nervoz kthehesh. Ja, Thosh ani bali, që po nalë. Tësh. Hajtë shko bëma një tost. Shka? Tost. Shkojnë se emër. Tost. Që ta baj bukën me tost, që ta lyj bukën me sheqer edhe shtin tost, tësh. A si me nërua? Po, hajtë shko bëma një. Ose në, ose në mërinë se në alta. Edhe bëmi do farfarona. Lyma bukën me sheqer, shtinin tost edhe bëmi do... Jo farfarona, po speca me gjez. Po, hajtë. U, non. Hajde shko bane ti. Shko bëma për them! Ku t'jam unë të dinë që s'jam vetë vetja, ato është me së mbaj nervoz ma shumë. Su bo nervoz qeni. A thu qëfar vendimi më re? Bash për më interesant me ditë. Për në isa i tha diçka që është për mu, jo për mu, për për to. Bili të më kishin thirrë për një men Big Brother, tash. Sholla të bëna i thënë ketë se pasha zotin pa i shkruan e ledionit, mi thonë të lute me therë, nuk e ljo. Ose atina tjetrit, Aladinit. Kjo, kë. Me mbo vaki mu, i bona, Sovjeti ku mbo më s'di as vetë, më kanë hup edhe vjetë me Po mbo. po s'jani. Ai lum. Ka dole e ronë jem, ullë që të Allah ine, që e të bo? Edhe, a di qysh do të mi thirë njerin? Përshëndetje, unë të këthejnë them përshëndetje, a e luë Baci Halil? Unë tham, ju, t'ja e luë, qysh do të me thirë? E ju, wa, Baci Halil, ashtu edhe të mishtin. Qa e të bo ti, qysh je? Mirë. A e mirë? Mirë. Qa e të bo, qa e të vyja? Që? A e të punu në ishen? Ja, po çfarë? Sovjeti ki? 12. A e martun? Ja. Alo, a? E i vogël jam, alo. Mos u marto, nga mu. Mos u marto. Po gjoja një të mirë. Mos e gjoj vetë çka dë. Se po të kallzoj drejt, martesa është e shenjtë. Martesa do me thonë, martesa është një ligj që po të kallzoj hoptas, kryt të turbullon. Do me thonë me të qëllu gruja lup, me të qëllu gruja budallic. Apo i din? Kryt të hanë, që të të rënë për mi kryt, tang, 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 si me burgi, grr, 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 grr. A besen zët, une, mos me pas pas gru zujen, a ma gje zujen? Po. Që a pishe edhe ti ma gje zujen. He, çfarë derezi e marrë. Mos me pas pas gru zujen une. Po të kallzoj hoptas, i kisha, isha koni got 6 metra. Sikur një gjiraf, një ditë merr një gjiraf të te ohri, që të tha, po du me hi mrena. Ata merr menja që më ka orë gjirafa mu nohet. Po. Po normal që ta merr menja. E por zojën, po po të kemi Big Brother. Ha? Big Brother po të kemi. A ti ke marrë vesh, ha? Po. Ku, ku? Sa hito ka ka vallaj. Po më duket që dhe me vetë pse jam qëtu. Po. A? Po. Se në sy po të në gjë. Se ja kom nisë edhe pi para ndjej senet. Që që tash lëpt kur të thejnë Qëra pse zastujen atje? Qëra veç edhe një minut kur të thejnë lëpt zastujen. A di pse jam dolë qëtu? Që e zastuja, a u thy zastuja? Po, a u thy. A pishe që pi para ndjej senet? Ju që pi para ndjej, po që e lëp është budallic krejt. Ajo nuk she. Veç hec drejt, edhe po që u të shku drejtim. Tash kemi thy zastujen. Se çfarë para ndjen ju në senet? Jam dolë që të, ti jaroni jem, amin shëpote. Rigon. Rigon. Po Rigoshia? Ju isholla, se i kam lëpt jashtë. Që be po Rigon, ti po më thu rreze këtë? Emrin e kam Rigon. A emrin Rigon? Po. Dy vu. Mos ma zë vërt madhe, po ja kom nis me rshit. Po të kallzoj drejt, ja kom nis me rshit se pas keni edhe ti. Po normal, këshia e din ma përpara se une. E të e po. Zuja thon Big Brother, pela thit. A është morre? Po. Morre është. Që ashtu që është morre... Ah, edhe plus e di çka më lypi? Rroba banjosh. Rroba banjosh, a është shampuni? Jo. E çka? Rroba banjo e, peshkiri. Tjetër sen? Peshkiri, te tesha që veshën, mu desha, du tani, ti që mu lo. Qëto janë? A s'është shampuni, a? Ja. A s'tushi s'është rroba banja? Jo tushi jem, po tushi kështu që i Një, lava. nuk është. As maqina e teshava? Ja, ja. As njëra ish. Se thash mos do me ma marrë edhe maqinën e teshava, ma qun Big Brother, po të kallzoj drejt. Am kapi kryt, lukthi, më nëjke, si kur kur pish çaj të rusit në tesull. Më nëjke lukthi, më nxejke maskreje, një farë e vjell në mbike, që po të kallzoj drejt ma hupi barabarin. Ma hupi barabarin. Që kështë të kallzu shumë më ka nervozu. Se nuk, ka, nuk i ka hije brezujes, i ka bo 70 kusur vjet po him Big Brother. A është marre? Po. Po normal që është marre se edhe ti veç rrafshi tu ma bo vallahi. A ki lëp? Ju. Çka jeni çu pesh mër jo burr kërkush lëp s'mon? E dele a ki? Ju. Edhe i? Ju, as njëra ish. E pula a keni? Ja. E me qa po erneni jo e burr? Me moc. E, me moc? Po. E çka po jo qatë moca? Kur gjojsh? Kur gjo? Po të pëmojna. Po është mi mjel. Ja moca nuk mjelet. Allah hile, e mirë që më kallzove. Unë u ploka me moca me lopa, ti po më kallzo moca s'mjelet. Ko ka, ko ka një farë problemi për të kallzoj drejt. Ku ne jeti se s'të kum pa ty unë. Unë jam i Shabonit. Shabonit. Me lloj bën një bob të mirë ki, për të kallzoj hoptas. Ku? Apo ma pleshne që të punë o burr? Po, fal. Çka me bo si pas teje unë e qëtash? Nuk po di, do me thonë, me thonë zujes qushkën Big Brother, unë të supertoj nga jashtë, nuk po ma leje zemra. Ko, A? kollaj ja bën. A? A di që ja bën? Mi myt? Jo, jo. Apo thu mi myt? Jo. A çka e të vras kudrën? Shumë më ka nervozu. Shumë më ka nervozu. Ja, ja, nuk, nuk, du, nuk ba me myt, po, apo, apo më kërë mue. Po ty Kollaj, kollaj ja bën, me jopish 50 euro, edhe e rej kush jam djalyt. Tyre, 50 euro. Ata një au që masojnë e merën krejt. Këshyre mëre, së vjeti po te? 12. Po pa najgare, po kur ti bajsh ti 24, çka bohesh ti? Po të kallzej, kryeministër mund bohesh. A unë e 70 vjet, edhe s'm ka kusht... Ka, ka, bile edhe i thash asojnë, thash kam i zbulu një sekret jetësur. Thash mo e men kuder. Qyre tash sa mirë po më lidhet 50 euro, Po, ata dhon një një dhi. bën apo dhej. Na? Bën. Mos i s'pas këtë kur gjo o burri para dere, as dhi, as ljo, pas kur gjo heq, as... U e kam një qenë, të lësëm zoti ma ka bo. Pasha zotin pi vje era, era stërvin ti vjen. U kalb më duket qeni, nuk po di po po rrën hala, qashtu po ec, me zojën po rrin, era pi, a, a pite qatë qen. Ty besen s'të vyn. Po merre. Ose ti ja 50 euro në çdo muj, ti ka 50 euro. Ka 50 euro, bërë. A? Ka 50 euro. Po dhe po marak dim pare, kë ke halal të kuft. Ngëm, veç po të kallzoj haptas, ti ki me nejtë te unë me flejt, shko merru vesh me Shabonin. A u Shaboni kësaj dhe? Po. E, shkoni thu Shabonit, thuj qështu qështu, thuj po du me nejt me Halil, ba, Halil Rrotën ose Bacin Halil. E din ai. Thuj po du me nejt me ta, thuj, që atë thuj po dolim në për ora, pi rujmë në dhet, thuj po pi nimoj mi ru dhet. U, thuj pi nimoj bob mi ru dhet, thuj po mi jep ka 50 euro. Ose thuj ka 25, 25 ja që bobes, 25 i nol për veti. A po, a? Po. A qashtu, qashtu mi vjedh bobën qena? A, pesë, o pesë. Veç du të me koj bënd shumë, se zuja unë kili kerash. Zuja po të kallzoj nuk mujna mi alshu, sot zita thonit, nëse unë s'kam zi se i kum prej. Po po se unë i prej, thojt, unë jam i paq, unë e dalloj prej zujës edhe tushit. E qysh me ta lo emrin ty? Shaban, edhe mu si të babës, e me ba. Si të babës me ta bo emrin a? Po, kush e se vrenis. Po dhe se edhe zuja menon që thot Shaban, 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 thot Halili ja kalon këtë emrin. Pi rajmë zujën që është të burë. Mm. Dol ku dol. Se pasha zujën, po të kallzoj drejt me shku në Big Brother, nuk ma përballë zemra. Nuk ma përballë zemra. Ka naj femën? Ha? Naj femën, a ko? Ja. Ty bre ja, a? Ja. 12 vjet me ditë me boksi far dallaveresh, e mos me, mos me pas femën, vallahi ki. Ja, ja, nuk kam. A je sigur? Ja, sigur. Hiq, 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 a? As nuk po të pëlqej asnjë, a? Ja. Keq vallahi. Kur i kum pas në 12 vjet, tri femna i kum pas. Tri femna i kum pas. Një kum pas me flokë të bardha, një me flokë të zeza, një me flokë të kuqe. E zojën, kur e ki pas? Zojën e kum pas mët. Me zojën e kam pas feju në djep. I shkon ditë e nem në aja që na fejun me thonë. Tani kur u rritëm pak, na martun. Tani lindi tushi. E kur ka lind tushi jam pas gëzu fort. Po, edhe tushi i shraj me mërë të kanë? Ha? I shraj tushi me të kanë? A e ka rrejna e kanë tushi? Jo, tu, ata e këshin rrej tushin. Qysh? Ja këshin noj synin, shtë këtë kuqë. Bre, çka më tha? Tu pasha zotin. Më ti kisenet pi dishe? Po di se e kum po. Që s'po hinë po nuk lojme. Ja, A? ja se si di këtë senet. Vetëm që to, e po tushi du të rrejnë ditë me një dy tre veta ke. Qyre bu, tha e trune me dy tre vete të rrej. Po, Po dhe po, rrehet, rrehet. I ka hi vetja në qef. I ka hi longi në besht për të kallzoj drejt. S'po kqyr mo. A quhëm? qo, Shkojmë te Zoja. A di qysh? Pi bojna një plan. Ti jeni pari. Unë i mas teje. Nëse të rrej Zoja duro pak. Po s'besoj që të rrej. Po nëse të rrej duro. 50 euro i tash i merr, do me thonë në fund të mujit i do 50 euro, mos t'i japsha, mos më fol kurr. Po t'i jap, se unë jam djali mirë. Jam djali mirë, unë mos tanin ty. Ku, ku, më plec një. Edhe inshallah s'merret vesh në përkatën. Qaq, qu. Uf, a bre shpina. Ja tush, nona u lot më nuk po moj. Shkej t'ja qej qëto se gjyna, edhe ballë, më tush, ngoj nonën. Që, mos hajde ti poshtë, merri një të furk, merri një kolic, O, me një bab! rot, Po, edhe bab! që të këto, atë. O, Bob! Që të edhe shoki. A bob për thira. Pa. O, Bob! O, kne, kne, je mej. He, A së baba kësaj dhe? ju mëre baba jot, ku për ta di unë kush o baba jot, kush je tja, që bën tja, ka një të e lyp. Baba e më është Halili. Kush është a? Halili. Na? Ha, qul pa lidhje. Qa po thu? Baba e më është Halili. Ma, s'fol ma pa lidhje se po t'një A kush. ko dhe në Halil titën ka të na? A ka toni ju tatë daj tjera ku e di unë. Ti e den. Qysh do këtaj Halili? është me, që me thonë, me, me pliz të zi kry, edhe i ka të tjera të vjetrë, të qysh. Ka që rrel. Po, ka qërel. Ka qurel, unë e kam babën këngë. Me sa e di unë. E ti bobe ki që ato, a? Po. O, Figurit. Ej, e kam. Që 12 vjetë e kam. Bob. ka qysh për mësilët. Oj, non, non! Oj, zoj, qu, qu, O, se jo. kemi shku Big Brother. Qu, qu, non, non, non! Ej! Fillo, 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 fillo. Non. Fillo. Jo, be Halili, ku Ej, çu, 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 se kemi shumë Big Brother Karl Alaudin me të marrë. Çu, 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 çu. Ato është. E, për në shëki. E, ka zëma ke ondër, është gondër. E, në, ki vjet jashtë, çu, A çu. pua? çu, çu. Ha? Ndodhi. Ço bozoj? Ço O, zoj? e posh një ondër të keqe, o Halil. Ke, o Halil, Nona jashtë. ke një djallë, Ulu, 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 ulu. ke një... Ka vjet nona jashtë. Ulu bre bir, ulu një herë që të... Viç pak, Halil, se halo jam të po. Hajde ulu kënina. Hajde ulu qëtë nga, nga, nga të meje, qa ashtu? Qa ashtu, ja, këthe më qështu. Ho, ho, qa ashtu, qa ashtu, o, trim, o, trim, o, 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 o. Hajde zuj, hajde ulu. Që ki? Që po patlaisësh? Që po pokësh? Tu si po për çabone? Ato është, a jetu e po e A jeni pregadit hiq për Big Brother? Kush? Nona atu ka bo goti për më shku në Big O, Brother. të është. Ka dole, no. A, të është, të është. Shaban, shaban. Apo mund han? Po, Qa ashtu? Kush ma marrë ky? Shabani. Emrin qysh e pote? Shab. Shabani. O, viç Halili, E, shka lënë ke bo kësi ti? emra, bre. Qysh ku e ku ka bo? për A po shka bone? Ja, Shaban, Shaban. Kjo është Shka Shabani. bane, o jaran. a una? Çu, çu djali mirë, çu shkët e shtëpisë të t'lypin. Çu hec. Të shpia vetu? A jenë shpitolni? Po, shpitam jam. Qa ashtu? Jo, shpi tonë nuk e. A po përngjojna? Jo. Po normal që s'përngjojna. O tush merr mose, o tush. Ata rrejna. O ko më ta marr hisën o Ata budall. rrej, ata rrej. Ty, rëqebull, kishin në rej, ha? Mos më koj. Atë kishin në rej, ha? Ka dhënë kush o që ky mut. Shaban. E, ka në rej. Po, O ti kinga. Ku ke po mu rej vllaznia mes veti? Karate tush, se nuk e ki vlla. Nuk e ki vlla. Se ka bo nona jote. Po, mos u halit. Mos u halit se do të mi dash vëlla. Kush o që ky? Halil, He, veç një pyetje e kam. Shaban. Balli ma, Shaban. me kajnë e ki? me ty. Ku ja ke pështillë, po të kallzoj drejt, ja ke futur llabuçin. A kam edhe nga djallën. Po e zuj, ju e ti u budoll. Po unë s'po t'një mëre, unë me t'njoft ta kisha një Po, herë. mërtushit e kam vlla. Po, a e kon Amerikë ti? Po, Që 16 vjet në Amerikë u kë. E që E sa vjet i ka? 12 i ka. Ani që Pua. është 16 vjet në Po një herë në 8 vjet e ka ditë lindjen ky, lu. Aha. Ky mos e këshoni jo që është që po do, këtë se ky është i madh. Po dy merë ku ka. Po normal. Që u marri. edhe ti e ki një tjetër. Edhe një fëmijë e ka. Jo, e ka një burr tjetër. Ah, zuj. Po të kallzoj që tash jena bosin seriale turke. Po, pe dika që e kum pas gunin, ato eks e kam, nuk e kam o burr. E, e, e vërtet. Eks e kam. Gunin e ka, po, Ja, e gunin. di për guninën, e jam kon ngjarje. A tjetëri nuk e din kë. E ka Tash edhe një Halil. tjetër tash. Veç pak. Se ky, no, ky është Shabani. Ti nuk je tu e ngjoft. Që be ti lop koke? He. Që 20 herë ti vesh shka bone. O Shaban e ka emrin oj Lup. Aha. A e ke emrin tush? Po. Ky e ka emrin Shaban. Jeta. Zuj. I Se joti është. është kështu jeta, unë Shaban nuk kom ba. Unë Shabanin o, e kom bo ma moti. Me kanë. Me bo. Me kanë e ke Po me ty, dhe, me O, ty. jo. Ta nuk e ka bo me mu! Ja. Me pas bo me mu, unë ty t'kisha post, t'kisha njoft, t'kisha mojt në kulet fotografi. Po, s'm kam se se unë kom shku me axhën në Amerikë. Po për çato. Po, ke, me cilin është bre pse përren se ky s'ka vlla? Po me ka vlla. Po më qysh edhe unë edhe një vlla. E ka vlla. Dul djali mas 12 vjetës po më del vllavi që tash. Po mos mos ja kojnë unë zuj edhe ti. Ka vlla, ka. E kam Halil, një vlla unë. jetu ma prek sistemin nervor, Halil, jetu ma prek. Zuj, ndash sistemin nervor, ndash ka dush. Unë jam mësu me nejt me tre vetë në shtëpi. A e din që jam mësu me nejt me tre vetë? Se Shaboni po të rren. Shaboni o të të rrajt, se nuk është i juti, po të kallzoj drejt. Unë jam mësu me nejt me tre vetë. Halil, Që nga veç pak. Ti the kam me shku në Big Brother. A the kam me shku në Big Brother? po, ka me shku edhe pik. Tash. Qartë, u nervozo, bërtit bën, çka dush? Shpia në dy vetë ush i babit arrihet. Rrihet, Dy vu, Dy vu e qenë. rrihet, bravo tash, rri me Jo, nonën. nuk rrihet. Edhe një për me nejtë. Edhe thash ti marr djem nga të veti tushin knej, shabonin knej. Që ky jo me mua. Kush? E të ti boj bëhen ku dush. Me nonën kam E shku. tani, Ani apet nonën ta po merr met një, Alaudini. apet po met një dy veta. E morëm edhe dikan, apo? Po e marr. Ama gjoni thamën. Po. O ti, ta sha zotin tre, qysh më ti burrit tem i gjithë femën, a, a ki femën për veti? E ka një kë. Kap më e gjoj ti femën për veti. Unë e a gjoj këtina. S'ka nevoj. Unë e a gjoj. Nuk ka O, nevoj. po të me ta gjithë një 3 metra. Nga më shka të thonë, Halil. A po më kallëzon i kujna është me kanë e ke bo, a pasha zotin që tash unë e për që tuhi, ka më gjunë lluga atje poshtë, ka më gjunë. Kjo është i... Me kanë e ke bo! I shpresës. Jo, i qamile, se përse për për rran. Mos e rraj, kallzoj drejt, mo. Punon e me I gramin qamilës. që. Animacion i Qamilës, unë e pas dhe djalë të hollës to. A penxhe qa... O, jo i A, hollë ja, Qamile, këshe? o, jo Jo, i i hollë hollë Qamile. Qamile Jo, është jo, eksi se që e hollë ka pos ma herët. A të kujtohet Qamilja që i nikon në klasë? Ti me Qamilën. E, i Qamilës, o. Shaban e ka emnin, baba i këti Halil. Që, kur dush ta bie edhe certifikatën e lindjes, Halil e pas ke bo. po e kum bozoj. E kum bozoj, ti a të kujtohet para 12 vjetë kur të roki zora qore që shkove në spital. Po, Mu më ka vëju një grumi pas në shtëpi. po, a. Një dy javë ditë me Qamilën rritu. Pua, pua, Shaban, qu Shaban. pua. O ti Shaban, pasha zoti, ma s'ka bë më marrë që të po them. No, no, no. Olo. O tash. O, vejnë to, o bom, O o bom, o bom, stop, tash, tash, o kuku për mu qa u bo, bre. A, o bom, o bom, o bom, bërlak, o bom mut. A moni me qaj kore, bre, po, ta se s'ka është të shku për një me Big Brother. A, no. Ti do ta bësh e bësh mut, komplet. A, na, që ti ka zë i babës që ki bëj gare. Ju, e kam një plan më të mirë. Ha? Ai më ka trahtu mu me Qamilën. Para 12 vite. Edhe unë që tash po marrë vesha. E s'ka! Nuk ka! E që do e bo? Shkoj bëj ma telefonin tanë. Telefon ta. Po, prej vesh pak. Ha. Hajde më përshka. Ha. Ti shkruaj Aladinit. Pa. Ose Ledionit. A, që prej to. Pret, pret, të është qëto. Pret ta kallzoj planin njerë. Hajde më përshka. Kam një lut, një përgjeru. Kam ja bo be krejt familjen. Babës, a? Ledionit, kam ja bo be Ledionit eksin e vetë, krejt kam ja bo be. Kam i bo be në Brikenën, kam i thonë poshtë Brikenën, shte në Big Brother. Edhe atina Aladinit, edhe atina kam ja bo be kejt, me gjeste, me kesh, ka ko, kejt kam ja bo be. Edhe kam e hin Big Brother. Me shkua marrë, a? Po, shko be ma, shko be ma mu telefonin. Kej, non? O, ma ka thy zemrën cupa, cupa, ma ka bo. Halil, nuk e kum prit këtë sem për te. I, Shaban, s'u bo muti, po të kallzoj drejt, Shaban. Qysh me Shaban? U pive më bëth edhe ti një herë jam i i shpresës, një herë i Qamilës. Po i... Qysh me retet, m'ja hup topin. Ja, hup topin, po. Për pak më na zbulua Shaban. Edhe ja ke kojt, no, kur i ke thonë jam i joti. Ajo e din që nuk je i, i sojna, o Shaban. Shaban 5 euro i ki të minusu unë që të po të kallzoj drejt. Veç 45 ti dho. Po du të me rajtë që ato, e, se ndryshe s'ban. Do të me rajt, po do të me rajt pak për tokë, se s'po mu i rranat hava me ti ul për tokë tani unë. Veç po këtë që e hangër. A hangër, E hangër. hangër, hangër. E, pi e dhe e vetëm Big Brother, tha unë shkoj. Tash ti amo me hyre s'kam Big Brother. Se ko, e ka Bravo. pos vetëm sa për... Tash rreje. Do me thonë kur na bje mu ballafaqu edhe herë me zujen. E ren, i thu zuj. Ka bo bi, thuj, neona me orë me ne thuj këtë në shpi. Mos shko, thuj, Big Brother. Qëllimi jonë është mi thonë mos me shku në Big Brother. A pe din, Po. mi ja përish renin e Big Brotherit. Edhe tushin, nëse të sulmën tushin, mos e sulmë. Bindu që e ki vlo. Apo kupton? Mhm. Demek që ti vllovit s'ba miro. A zujes, thuj, a di që e thirë? Nana njerk, zujen të nana njerk. A pidin, Po, po. Jakub zemrën, po të kalze Jakub zemrën. Ngëm Shaban, që tash ti shko te Shaboni, te baba jot, tash ngëm, e gën. Po, po, po. Po, shko te baba jot, edhe kalze, thuj, jam him punë me Halilin, mos i kalze për që dallaverësh, thuj, 10 pjar uj. Po dolëm, thuj, me Halilin me dhin mal. Mhm. A po din? Po. E, nëse thot qysh me del, me thuj me dha, bob. Me dha. Hec Shaban. Unë e po pres që të të këshyri se po bëhet. Hec Shaban. Ti rigon. Ty e more po i shkallët ky fargjoli. Që? I merr 50 euro Jaronit. Me pas dit tushit si far dallaveresh, veç e kisha vesh si qik, ja kisha dhënë djalit tem, se aty. Hec Shaban, hec, hec Shaban. Ma shpejt. Non. Telefonin. Thirrë kanë ke po të menën. Ka të thirrë? Të është një herë veç pak. Him të kamera. Që bami do fotografi. Qyja. Po, pret veç pak. Hajde. Pse aty nalt? Aladinit m'ja çu. Ah, okej. ha. Pret, që do ta baj për Ledionin me shqiponje. Kishe s'pët këqyri, hajde. Okej. Mirë shumë jam. Hajde edhe një, pret. Me pish. Me pish? Po, Të shko pishën a? hajde. Mos më kështu, jetu kështu anena kishe. Mos luj, A mi mos luj, bone? mos luj edhe një, mos luj. Mos luj. Mos luj ka dole. Mirë shumë. Bemi tash mu. Pret edhe një të baj. Bane kështu se Zulfije. Qështë që? Që edhe një me mua kishe, thuj. Jo mere se s'më pranojnë. Thuj kam tani. djalë. Jo mere se s'më pranojnë. Ane. Hajde. Aladini. Jo, Aladini. Alaudini. Që ma qiti këtë me s'më shurdhëtim. Okej, no, hajde. Prekim. Përshëndetje. Aladin. Apo di Jam. që shurona? Jasmina. Pi tham jam Jasmina. Po jo, se tani s'vin. Pa Adin për shka, Aladini me Jasminin, Aladin ai filmi vizatimor. Na është ta pranoj. A, e bukur edhe bisha. Po. Pja qej fëtët. Po du me konkuru për Big Brother. E qysha s'kan thirra. Shu i bëjmë shile gojen? Me si kallë zë babës tësh. A Jo, po jo. që na kanë pru, ta ka pru një vllo tjetër këto. Po, Këto harroj gjysën e pas nis ta merr ai. Jo, për s'e merr. Jo be ta merr. Jo, për s'e ke merr. Ngëje nonën rri mas nonës. Jo, s'unë e vraj. Të lutem më kthe mesazhin. Tak. Hajde tash edhe Lediunit. Lediuni. E me bu më thirrë dytë non? Te dytë shkoj. Po s'muj se dytë. Po e printoj vetin 3D. A, okej. Përshëndetje. Ledi, pi tham ma shkurt kështu Ledi. Okej. Ledi. Jam Zoja. Zoja dhe se me këta do të me shkru pak ma kështu, Po, po. dëshiroj Aha. të konkuroj Roje. për Për? të ardhur në Big Brother. E pse me a? Me Kajt- e kanë ata. Kajt me a kishtu. Po. Po. Në Big Brother. Big Brother, po. Të lutem Më thirrë. më thirr. E t'ja qej Jo, mos e qo, fotografit. mos e qo. Po, Të pja qej. lutem më telefona. Jo, ja qova tash. A, kuri. Edhe fotot ja qova. Aladin të e qo fotot? Po. Dridhi. Kush thonë? Aladini. Çka ka thonë? Zoj për momentin nuk muj me të thonë kur gjo, po hajde takohem. Hajde Qu? takohem. Qu non hec. Shko. Po zotin! Ka! Më ka thirë Aladini pasha familjen! Të nge kene më më ka thirë Aladini mu, tësh, më si ka zë babës. Apo nin, kur të vi ja bëj surprise, se besoj që më pranojnë, se e A, di jo në non, një mënyrë që më Nuk e pranu kallzoj ata. babës veç më sort heq. Kam ju bë kontrat. Ja, si pas udhëzimeve të mia, ja s'ko. U kry non. Tësh, urëm fat. Hajde non paç fat. Hajt, ata marrë telefonin. Merre, merre. Se po më vynë, se në rrugës ja e bajnë ai fotografi me Aladinin, më ja kallzu Hajt, tani hajt, këtyne hajt, xheloska këto. hajt, hajt. Ka, pasha zotin më thirri Aladin. Ku, ku, ngoj, zoj.